Kryetari Demokrat Sali Berisha në konferencën e përjavshme me gazetarët komentoi sërish situatën e tensionuar në Kosovë. Ai tha se Edi Rama dhe Aleksandar Vučić duan ndarjen e Kosovës. Berisha i bëri thirrje komunitetit ndërkombëtar të jetë i vëmendshëm ndaj veprimeve të Ramës dhe Vučić, të cilët i cilëson dy autokrat famëzinj. Berisha u bëri thirrje gjithashtu autoriteteve të Kosovës që të bashkëpunojnë për shtensionimin e situatës dhe rikthimin sa më parë të marrëveshja e Ohrit, si një marrëveshje e cila në vlerësimin e kryetarit demokrat jep një përparim të madh në marrëdhëniet mes dy vendeve.